Mirësimin e këtë sedës mas dhej në vjetë. Atër në këtë video, matra ima koma nuk e di qëfar të bëjmë. Jo, tani po thuj, matra ima stejsi. Doja zbuloj, si dole zbuloj edhe juve. Po ju akoma gjang nga titulli e keni lecuar. Atër unë në këtë video kam nduar të bëjmë disa outfit. Ok. Pra me sy të mbydhur. Qe, tani, ti do vesh këto. Ok. Mama, te do të mbydhesh syte. Unë do të zja dy tipologjia pantullona. Një pantullon këto edhe një këto. Ti me sy të mbydhur do të zjedhesh. Kështo me këpucat. Po kina, po edhe këpucat. Fus mund të eqë. Ok. Zdo gjo. Ok? Po, do me këto. E dhe një ja kam zbuluar tani. Si i dhe të pëlqen. Po, shumë. Quindi do e bëjmë, jemi dakord të dyja, motra set janë dakorde. Po ju nuk jeni dakord dhe hikni shikoni video që ka datë dje. Ok, falni. Ose pritni video në tjetër, që do jetë nesër. E dhe, fillojmë? Po, dhe të vërsa shtime si të mbidur. Ok. E dhe mrapa sigur që do i provoj. Hajde, tani unë tani. Ma, sigurishtë. Do hikme më robatë. Po. E dhe, asë gjo. Ok? E dhe. Mirë, po hikme më robatë. E lëmbës sytë dhe tani do të fillojme. No, edhe vetë me sytë mbidur, veç me mësë shikon. Hajde ma këti. Atere, këto jenë kretë robat, do jenë dy trike. Dy pantulona edhe dy qanta. Okej. Okej. Trike parë është kje këto, apo kje... Jeshi. Vëpë me kje. Zje. O këto, këto, vero. Po, okej. Okej. Mas qikoj? Ako ma jo. Mërë pa kemi pantulonatë. Në tam do Beatrice që është të gjumë, do të ndje gjumi. Tam. Okej. Janë të bukra për tani. E? Janë të bukra. Po. E të tani. Mas. Okej. Zjedhe. Këtë. Këtë? Po, këtë. Okej, të rështë. Ma së shikon akoma? Jo, jo. Të një shira me bukur, është, se Lini nuk do qikoj akoma. Qe, do të ndrojon, ti nuk do qikoshë. Unë do t'ja gjerë, ti do të ndrojeshë, për ti outfit akoma nuk do e shikosh. Do e shikosh në momentin e fundit ku je kretë e veshur. Okej? Okej? Babe, tani nuk do ju filmoj gjdo minim partikular, sepse, no, për... Do t'ju filmoj kur Eleni dhe të beshet me outfitin së që ka zjedhur. Okej. Hajde, vazhdoj. Ku është? Që rastë? Prisë më të mërë i ka. Që rastë? Që rastë është? Oshë një që fantastike. Hajde ma këti. Tani, edhe qante. Prit, do të shikojmë para, do e shikojnë, babe, ato ka prap robat e tjera, shikoni rezultatin si është, kjo është rezultati, tani hik prap mrapqë, okej, Në të shikojnë? Hapi sytë. Hajde, jepni i not outfitit i parë. Ideja ime ishte aje me vesh ata gjinësat zecat të se shikon më brafa teje, me ata qanten, me ata tliken. Ka qenë y, dhe ishte, po te e zje dhe outfitin ma bukur. E shikon? Hajde të vazhdo shtetani. Pelle! Okej. Kam edhe puca të... Në përsi qapa. Shumë frit. Peta do qiko... Ok. Tam do vijem më nështë janë. Këta. O. O se shkëtë. Kam frit. Ok. Kam po më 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 më. Kam të më.
Conad. Vai! Ok! Trican! Ok! Get me my... Tá lindo os peixes! Ok, fica parado. Oi, Landon, Chris! Cioè, c'è il tutto! Invece la tua trick andrebbe meno? Già, scherzo, vedi questo? Happy Sibic, prepara! Wow! Tani con niente a zebze, non montare questo. Turu tutto tururu. Andu che tate moi. Ma per te? Ma per te, io per finta. Ciao! No! Bea, Rita! Ma che te... Nessa, tu hai questo asco? Sigurisci tu. Turu tururu. Turu tutto tururu. Dobbai një ballet tani. Tu, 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 tu. Hajde, tani është rada jote. Bash. Atere. Tani do të paguj. Këta apo këta? Unë më në këtë. Nu. Shfarë zjeve? Këta? Okej. Zjeti këta. Kemi o këta, o këta. Baje, baje. Qëfar don? O, no, në këti. Këta. Okej. Okej. Këta është. Edhe në kemi një gjopë, si me thonë, tip një gjupë. Okej. Veri gjutu, du, veri gjutu. Okej. Tani. Unë themi hapë sytë, prit, prit, me si hapë të një. E të do i veshesh pa pantullon, nëse këse kje veshet pa pantullona, tanto është si me bërë një ballet e tashë. Ne, besë. For you, na. No! Ha! Jo, gjerë! Të shifemi mrapë? Da! Koni outfit e lenit! Tani. Po, ka veshë kështo? Shikoni sa i bukur? Po, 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 Ja, ja, ky është outfiti, nuk do të them mu këty, sepse jo, për fantastik. Do dalësh ndo njëherë kështu? Oh! E sigurt. Hajde të vazhdoj me outfin tim tani. Okej, më vërtej le të shkon ka shumë bukur. Hajde, shkon me robat e mija. Turu, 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 turu. Okej, tani. Kam marrë disa robat për shtej, si si, u shikoni. Okay. E para ele, oste. Respire a segunda. Tani, ka mori me triken, është këtë, me këtë triken e bardhë, pa, baj. Dhe se goshë, nuk e jeti, nuk e di. Okej, mrapa. Okay. Janta minha. Mapa. Janta. What's this?
Nu chiar să fii și un cicoi. Nu chiar așa să ieși în viu gira. Edhe Ani este izbă reșat. Rafael, de ta ni povesha. Now look at this. Jam zmiată. Ja, po këtu nuk mbyllet. E u shprish. E kam pritur. A, e s'ka gjë. Nuk jam tu xhiru sepse m'rin të vogla edhe. E jam ata. Ano. A, nuk është shumë e kishë, right? No. Me këtë kafe në një herë qatë. E kisha menduar me të topin për e të kuartë. Në këtë. A, me ta. Akoma ma kishë. Me këtë qonë të mbra, po më shkonë ka me vërtet. Super. Outfit, këtë outfit ishi i fundit. Unë tani video më dojmë bëdhin kështo. Po, hajde të bëjmë kështo. Foto për kopertire. Okej. Okej. Qëfar të bëjmë? Asi jo, më bëdhen. Ta më bëdhen këtë video. Më bëdhen. Më falë në këtë videos. Okej, ta nash këtë qërë të një herë. Po të një hikim të parku. Ne, ju duham shumë, të shifemi nesër. Po, të shifemi nesër në orën 6:30 të kanali Stacey Eleni Zilfo. Me një sedz mas dhej 14. Ne, ju duham shumë, falinderi për mbështetjen që nga jepni çdo herë, çdo ditë, çdo minutë. Bëni subscriber. Bëni subscribe. Falinderi për 70,000 subscriber. Ju duham me vërtet shumë. Love you so much. Edhe ne, të shifemi nesër. See you tomorrow. Bye bye. Love you.